lidhja burr-grua, të ndajmë 3 pika të vogla. E para, martesa. Po shohim dita ditës se ka një zbehje të imazhit të madhërishëm që Islami ka për martesën. Çdo gjë përveç martesës sot. Madje në sistemet perëndimore sot e kanë zëvendësuar martesën me bashkëjetesën, duke i ikë edhe kurorave kishtare edhe kurorave civile. S'ka ma bashkëjetesë, sepse është ma me pak ngarkesa edhe përgjithësi. Prandaj themi me të madhe tabanin, prandaj përmendim me të madhe gjyshrit, nanat. Prandaj themi me të madhe keni frikë Zotin edhe runi fëmijët tuaj. Pse? Sepse është pika e dytë. Sot po thirret me të madhe drejt legjitimimit dhe kryerjes së aborteve me ceremoni, madje me inëruata që bajnë aborte. Pse? Me e ba vajzen të përdal, me shku me këtë doj, kur të doj, si të doj, pa frena, pa kufi, pa nerë, pa moral. Edhe nëse ndodh diçka që nuk duhet me ndodh, ka spitale që ta ofrojnë në shërbim dhe thënë mirë se erdhe dhe bravo qof, vazhdo. Ndërkohë që Islami e ka lidhen burr-gru të shet dhe e ka fëmijën të shet. Edhe e treta, që është lidhja burr-burr ose gru-gru, që është mallkim prej mallkimeve të Allahut Azza wa Jall për atë shoqëni ku ndodh ajo. Lexoni historinë e Hazretit Lutit edhe popullit të Lutit alayhis salam dhe mjafton për tu zgjanuar në këtë pikë. Por duhet me ngrit xhanin e të madhe ndaj një fenomeni të frikshëm që po ndodh, edhe që po na përhapet nga të gjitha qeveritë pas 90-s, që është mbështetja e kësaj agjende shpërbërëse, denigruese dhe degeneruese të rasës njerëzore. Është e habishme. Si e djatha, si e majta, mbështesin pa kushte këtë agjendë të çuditshme, të papranueshme, imorale. Tashma ka dalë edhe ky bidati i ri i transgjinorëve dhe programi vrastar, edhe programi barbar i mbështetjes së vrasjes në tjetërsimit të fëmijëve me ngarkesa hormonale. Kjo është katastrofë të dashur të mi. Kjo është kataklizm. Kjo është kiamet. Edhe nëse nuk ngrihemi për të mbrojtur vlerat tona, edhe nëse nuk ngrihemi për të ruajtur fëmijët tanë, me qenë vigjilent përballë këtyre që janë bitë e shejtanit, edhe pasues të shejtanit, edhe njerëz pa moralin e besimit, Allah subhanahu wa taala kam frikë se na ndëshkon. Kam frikë se na merr për pa udhësinë e atyre, sepse në një shoqëni ku nuk ka njerëz që ngrihen për të mbrojtur vlerat e tyre dhe i lanë gjatë për të shkuar, jo po kshuar është, jo po është vendim, jo po është, edhe nuk bajnë përpjekje me ndryshu këtë poshtërsi të madhe që bëhet mbi këtë popull e mbi këtë kom, nuk ka herë në atë popull.